السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جیسا کہ اب آپ جانتے ہیں گزشتہ Antalet e gjematit, si që din, që ditët e fundit, kam qenë në Japoni për të përuruar gjamin të unë të parë atje, po të shikojmë mjetet e jashtë me mjetet tona, ishte e pamundur që ne ta ndërtonim gjamin atje. Avokati i gjematit më takoi dhe më tha mua që më tha ju uroj në rast parë për ndërtimin e gjamis, por unë mendoj edhe habitem se si u realizua ky projekt, sepse unë nuk isha aq besim që do të merrnim leje ndërtimi për gjamin. Më tha që unë nuk isha shpres, ma dje në një kod saktuar i kisha thënë edhe në tarve të gjematit që të lën të linin këtë projekt. Mirë po u befasova nga besimi i palë kundur i antarve të cilët më thanë që vazhdoni të vazhdoja të përpiqesha. Ky vend pra në është mundësuar prej Zotit Madhërisëm. Pra i tha, avokati tha se kjo gjami për mua është befasuese edhe është një shenjë për mua. Kështu që këto janë bekimet e Allahut që ai tregon vazhdimisht edhe në nxit besimin. Për çdo punë, Allahu i Madhërisëm ka lënë një kohë të caktuar. Kur vjen ajo kohë, ajo punë e caktuar me ndihmën e Allahut, kurorzohet. Kështu që kur Zoti i Madhërisëm deshi që ne të kemi xhamin në Japoni, na i largoi të gjitha pengesat dhe na mundsoi gjamin dhe na mundsoj që të ndërtojmë qendrën e parë në Japoni për ta përhapur mesazhin e Islamit. Padyshim që një gjami e vetme nuk mund të bëjë gjithë këtë punë që ta shpërndajmë pra mesazhin e Islamit në Japoni, por edhe kjo nuk është e
pa vërtet që me këtë xhami është vënë gur themeli i përhapjes së islamit në këtë në Japoni. Pra unë do t'ju tregoj për shtypjet e disa prej atyre pra japonezëve të cilët ishin të pranishëm gjatë ceremonisë, gjatë pritjeve të tjera, edhe që dhanë për shtypjet e tyre. Edhe kjo duhet të ndodhte, sepse sot shërbëtori i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, pra Mesiu premtuar alaihi wasallam, do të ishte ai që do ta përhapte Islamin e vërtet. Kështu që Mesiu premtuar alaihi salatu wasallam, ashtu siç ka treguar ashtu siç ka shfaqur shqetësimin e tij, dëshirën e tij të flakt për të përhapur Islamin në vendet e ndryshme të botës, ka treguar edhe për Japoninë. Ai tha, duhet të shkruaj një libër për japonezët, të cilin ta përkthejmë në një gjuhë shumë të lartë japoneze, duke paguar 1000 rupi dhe pastaj duke e botuar atë me tiraj mbi 10000 kopje, edhe ta shpërndajmë në gjithë Japoninë. Ishte dëshira e Mesihut të premtuar alayhis salam para 100 ca vitesh. Më pas ai tha që japonezët janë kanë një natyrë të sinqertë, janë të vërtetshëm, edhe ata do të pranojnë xhamatin. Alhamdulillah, sot xhamati ka përkthyer Kur'anin famullart në gjuhën japoneze, edhe literaturë me një tirazh me mira ka botuar edhe përmes kësaj islam, mesazhi islamit po përhapet atje. Tashmë me një dëshirë, edhe një dëshirë tjetër e Mesihut të premtuar alayhis salam u përmbush, e cila ishte pikrisht ndërtimi i xhamis, sepse ai tha që me ndërtimin e xhamis përhapet një derë e njohjes. Siç u thash, unë do t'i tregoj disa nga përshtypjet e të pranishmëve, të cilët e kanë ndryshuar mendimin rreth islamit. Ata kanë pasur një tjetër koncept për islamin, edhe tani kanë një tjetër koncept. Ata thanë se duke marrë pjesë në përurimin e xhamis, në pritjen që u zhvillua nga xhamati, atyre u janë larguar keq kuptimet që kishin në lidhje me islamin. Kështu që Mesiu premtuar alayhis salam, ajo që tha Mesiu premtuar alayhis salam, që nëse doni ta përhapni islamin, ndërtoni një xhami aty dhe njerëzit vetvetiu do të fillojnë ta kuptojnë të vërtetën e islamit. Edhe kjo pikrisht u përmbush fjalë për fjalë në Japoni, ashtu siç po përmbushet në çdo vend të botës ku xhamati po ndërton xhami. Dhe ne befasohemi duke parë këtë bekim. Ditën e xhumas, pra pak para kohës së faljes, ishin japonezë të pranishëm aty në kohën kur do ta çelja pra xhamin, pra përurimin e xhamis. 50 japonezë të pranishëm që ishin aty, të cilët jo vetëm që morën pjesë në çeljen e në përurimin, por edhe morën pjesë në fjalim, dëgjuan hutben, na pan duke parë namazin. Ata ishin 50 veta, të cilët i përkisnin feve të ndryshme, të shintoizmit, budizmit, e krishterimit. Prej tyre ishin edhe deputet lokal dhe profesor të universitetet të ndryshme. Unë do të tregoj disa përshtypje të tyre. Një zotri që quhe Osamu, që ishte drejtor i marrëdhënieve me publikun të kishës Jezu Krishtit, thot që kjo xhami shpresojmë që të ndërtojë një urë midis japonezëve dhe islamit. Një tjetër i pranishëm, gjithashtu prift, i quajtur Taiyun Sato, thot ai
është budist dhe thotë që si budist, si një prift budist, kam hyrë në këtë xhami dhe kjo më gëzoi shumë. Unë mendova që një jo musliman edhe një budist nuk ka mundësi të hyrë në xhami. Por jo vetëm që kemi hyrë, por na kanë mirëpritur aq ngrot sa që unë u befasova, dhe duke parë, duke dëgjuar fjalimin pra hutben, edhe duke parë mënyrën e faljes, mua më ka ndryshuar përshtypja rreth islamit. Deputeti lokal ishte pranishëm aty, tha që ne e mirëpresim ndërtimin e xhamis dhe shpresojmë se ky vend do të bëhet një qendër i përhapjes së dashurisë, ashtu siç tha imami i xhamatit. Një tjetër deputet Ishinomaki sahibi, i cili kishte ardhur prej 1000 kilometra, pra duke bërë një udhtim prej 1000 kilometra, edhe i tha që sapo e kam parë xhamin, mua më është larguar e tërë lodhja që kam pasur gjatë udhtimit. Edhe tha që kam dëgjuar që xhamati musliman Ahmedia ka bërë punë humanitare në gjatë kohës kur në Japoni kishte rënë tërmet edhe tsunami. Edhe kjo xhami do ta zgjeroj këtë njohje, tha. Aichi sahibi, i cili është profesor në Educational University, në Aichi Educational University, kjo është profesori i këtij universiteti, edhe emrin e ka Minesaki Hirokoko, thot që Japonia kishte shumë nevojë për një xhamat të tillë siç është xhamati musliman Ahmedia, dhe ne shpresojmë që nga tani e tutje Islami do ketë një njohje të re nga xhamati në Japoni. Dhe shpresoj se xhamati musliman Ahmedia do ta përhap në mbar botën Islamin e vërtet edhe paqen. Aty në xhamat kemi një xhamat të vogël, përveç tyre kishin ardhur plot ahmedian nga 12 vende të ndryshme, nga Indonezia, Malezia, Australia, Korea, Amerika, Kanadaja, Gjermania, Anglia, Zvicra dhe Anglia dhe Emiratet e Bashkuara dhe Kongo Kinshasa. Edhe kështu alhamdulillah u bë një kalabalëk. Ditën e shtun aty u zhvillua një pritje, pra duke u referuar për urimit të xhamis, në borin e xhamis, në të cilën kishin marrë pjesë, në të cilën morën pjesë 109 japonez dhe 8 nga vendet në tjera. Aty ishin edhe 2 deputet kombëtar, 3 deputet lokal dhe president OEQ-ve të ndryshme, pritërin dhe profesor të universiteteve të ndryshme dhe mjek, inxhinier, avokat, pra avoketër dhe njerëz të fushave të ndryshme. Një prift budist thotë që ashtu siç na ka shpjeguar imami i xhamatit, pra udhëheqësi i xhamatit, Islamin neve na janë larguar të gjitha dyshimet, sidomos ai në ka ardhur në një kohë kur ndodhi ajo sulmi në Paris, edhe ne kishim një ndjenjat në zemrat tona rreth Islamit, dhe duke dëgjuar mu në këtë kohë fjalimin e imamit të xhamatit, neve na janë larguar të gjitha dyshimet dhe pastaj një tjetër pra i pranishëm avokat Ito Hiroshi sahibi, ai thotë që për mua kjo është dita më e bukur e jetës ime. Është pikrisht ai avokat që ndihmoi edhe xhamatin, edhe tha që imami i xhamatit predikoi për drejtësinë dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne. Një tjetër student që ishte student nga një universiteti thotë që
Un familjen e kam familje budiste dhe shtëpia ime është si tempull, sepse praktikohet budizmi në shtëpinë time. Megjithatë, unë nuk kisha në një kontakt me Islamin dhe nuk kisha lexuar shumë rreth Islamit, mirë po kisha shumë dëshirë, etje për ta lexuar, për ta studiuar Islamin. Edhe sot, duke dëgjuar imamin e xhamatit dhe duke parë përulimin e kësaj xhamie, për mua është një mundësi e artë dhe unë e kuptova Islamin nga afër. Një tjetër zonje ishte e pranishme aty, Yuki Singisaki. Ajo thotë që kjo pritje madhështore, ne jemi mirënjohës për xhamatin Ahmedia për të na mundësuar këtë pritje. Dhe ndërtimi i kësaj xhamie është një mbarësi për ne. A i thot që unë jam studente universitetit edhe unë kam shumë pak njohje rreth Islamit, dhe jo vetëm unë, mendoj, thot që në përgjithësi gjithë ne nuk kemi njohje për Islamin, edhe e kemi dëgjuar vetëm atë që na tregohet nga media. Edhe mirë po, fjalimi i imamit të xhamatit ka qenë mjaft sqarues për ne. Sot kemi kuptuar që Islami është vetëm dashuri dhe Islam, nuk duhet të kemi frikë nga Islami. Ai thotë që vetëm thjesht duke lexuar librat rreth Islamit, duke lexuar historinë e tij, duke lexuar duke dëgjuar atë që jepet në media, njeriu nuk e kupton dot realitetin e tij. Kështu që është e nevojshme që të zhvillohen evente të tilla. Shpresoj që pas ndërtimit të xhamisë, pas përurimit të xhamisë, do të vinë shumë mundësi të tjera, të tilla. Ajo tha që pata mundësinë të takoja imamin e xhamatit edhe antarët e tjerë të këtij xhamati, edhe kam parë vetëm dashuri në fytyrat e tyre. Edhe një tjetër zonjë e pranishme, një zotëri, Toya Sakurai, pra japonez, ai thot që duke marr pjesë në këtë ceremoni edhe duke dëgjuar hutben, fjalimin e imamit udhëheqësit të botëror të xhamatit, un rash në mendime dhe un jam shumë i njohës që më është mundësuar kjo pjesëmarrje. Imami i xhamatit musliman Ahmedia thot, ka thën, ka dhën mesajin e paqes, por me gjitha të ai ka i ka tërhequr vëmendjen e botës që të jetë vigilente ndaj rreziqeve që po përhapen shpejt. Thot që neve na janë larguar shqetësimet që kishim ndaj Islamit, dhe unë vazhdimisht këtë do të them, që nëse dëshironi të shikoni Islamin, do të shikoni përmes këtij xhamati. Dhe thotë që tani kemi për detyrë që ta lexojmë, që ta studiojmë Islamin. Një tjetër mik japonez, i cili është mësues në një shkollë, dhe thotë që unë përpara se të vija këtu nuk e dija që xhamati musliman Ahmedia pas ka ndihmuar, pas ka dhënë, pas ka bërë shërbime humanitare në kohën kur Japonia ka pasur tërmet dhe tsunami. Kjo më gëzoi shumë dhe unë tani mund të them plot goje studentëve të mi, nxënësve të mi, që Islami nuk është në një rrezik, por ne duhet ta vizitojmë këtë xhami për ta kuptuar më mirë Islamin. Dhe ky zotëri ka pasur edhe më ka takuar edhe mua, dhe pastaj tha që imami i xhamatit më ka treguar në mënyrë shumë të thjeshtë mesazhin e Islamit, i cili depërtonte drejtën e zemër. Një tjetër mysafir i pranishëm thotë që duke dëgjuar fjalimin e imamit të xhamatit musliman Ahmedia, ne jemi njohur me shtyllat e Islamit.
thotë që Japonia është një ishull dhe duke qenë e tillë, japonezët në përgjithësi nuk janë në dijeni të plot rreth ngjarjeve që ndodhin nëpër botë. Dhe pikrisht kjo ceremoni dhe ardhja e imamit të xhamatit musliman Ahmedia na bëri të kuptojmë edhe të shikojmë nga afër Islamin e vërtet. Një tjetër mik japonez, Anu Ken, pra zotri Anu Ken, thot që unë banoj pranë xhamis dhe po marr pjesë edhe në ceremoninë e parurimit, edhe unë gëzohem shumë që unë qëndroj kaq afër. Unë dëshiroj që Islami tashmë të përhapet edhe të në shoqërinë tonë, edhe unë vazhdimisht të vizitoj këtë xhami. Një tjetër mik japonez thotë që nuk kam marrë pjesë ndonjëherë në një ceremoni të tillë, kaq të bukur, thotë. Është hera e parë që dëgjova edhe fjalimin e kalifit, ku ai tregoi shumë qartë qëllimet e kësaj xhamie. Aty pastaj ishte pranishëm edhe një mjek kirurg ortoped, i cili më kishte takuar edhe individualisht, dhe ai thotë që ai ka edhe lidhje të ngushtë me antarët e xhamatit, sepse vullnetarisht ka dhënë ndihmën e tij mjekësore në kohën kur xhamati dha shërbime humanitare në rast me rastin e tërmet, pra kur kura tërmeti dhe tsunami në Japoni. Dhe ai tha që duke punuar kaq afër me ahmedianët, un tha e kuptova realitetin e Islamit, dhe tha që asnjë shintoist dhe asnjë i krishtere apo asnjë budist nuk duhet të ketë frikë nga Islami, por madje duhet ta krijojë lidhje të sinqert me ahmedianët musliman, ose muslimanët ahmedian. Një tjetër mik japonez, Mitsou Ishikawa, thot që fjalët e imamit të xhamatit musliman Ahmedia ishin jetëdhënëse dhe depërtonin drejt në zemër. Një tjetër student që ishte i pranishëm aty dhe që jeton edhe në Brazil, por është japonez, thotë që unë asnjëherë nuk kam dëgjuar muslimanët apo nuk kam parë muslimanët duke bërë një ceremoni të tillë, edhe duke dhënë një mesazh kaq të shkoqur dhe kaq paqëdhënës. Edhe thotë që unë u emocionova shumë gjatë kohës kur dëgjoja fjalën e imamit të xhamatit musliman Ahmedia, dhe tha fjalët e tij për mua ishin ma ndryshuan pra zemrën, tha. Dhe tha që sipas një tjetër zonjë që ishte pranishëm aty, pra Uzuki Saheba, ajo thotë që fjala e kalifit më ka ndryshuar zemrën, dhe tani e kuptova realitetin e Islamit edhe përmes xhamatit musliman Ahmedia. Ajo thotë që imami i xhamatit tha se kjo nuk është kohë për të bërë xhihad me shpatë, por për të bërë xhihad me dashuri. Dhe kjo më goditi shumë, dhe çdo gjë që imami i xhamatit po thoshte duke mbështetur me argumente, po hynte në zemër. Dhe ne duhet të kuptojmë Islamin përmes xhamatit musliman Ahmedia. Një tjetër zonjë japoneze, Hayashi, pra zonja Hayashi, thotë që zhvillimi i një ceremonie të tillë në Japoni për ne është një mundësi e artë, dhe unë jam mirënjohës që pata mundësi ta merja pjesë në të, Ajo thotë që ajo kishte marrë pjesë edhe në një ceremoni tjetër që zhvillua para 2-3 vitësh, pra kur kam qenë atje, edhe thotë se pata disa pyetje, të cilat i kisha mbajtur deri më tani, por kur mora pjesë në këtë ceremoni, kalifi i xhamatit mi largoi ato pyetje,
edhe më dha përgjigjet e nevojshme. Një tjetër mësues, pra një japonez i pranishëm që ishte, që ishte edhe mësues, tha që më takoi edhe në zyrë dhe kishte ardhur me 15 apo 16 student të tij, pra ishte profesor, një mësues, edhe me 4-5 pedagog të tjerë. Dhe më bëri disa pyetje rreth Islamit, edhe unë ju dhash përgjigjet. Edhe tha që tani e kuptuam që Islami është fe e paqes. Edhe studentët që ishin të pranishëm, më përpara thotë që ishim të friksuar nga Islami, por duke dëgjuar përgjigjet e kalifit të xhamatit edhe duke marrë pjesë në ceremoninë e përurimit të xhamis, neve na janë larguar të gjitha pyetjet. Edhe tani e kuptojmë që duke qëndruar në këtë xhami jemi të sigurt. Edhe thotë që mendojmë se kjo hendek që ekziston midis japonezëve dhe Islamit duhet të mbushet, duhet të largohet. Tani do t'ju tregoj disa të dhëna edhe rreth përhapjes së mesazhit përmes medias. 4 intervista janë bërë vetëm në lidhje me përurimin e xhamisë, edhe pastaj një tjetër në Tokyo. Ky mesazh, pra mesazhi i Islam Ahmediatit, u përhap gjerësisht dhe do t'i tregoj pra disa të dhëna siç ju thash në televizioni Chukyo, që ka një shikueshmëri më shumë se prej 1 milion shikuesish, edhe kjo televizion ka treguar intervistën time ditën e gjumas edhe përurimin e xhamis më 20 nëntor. Pra pastaj Sana News Agency, pra agjencia e lajmeve Sana, gjithashtu më mori në intervistë edhe tregoi intervistën e plot. Po ashtu gazeta Chugai Nippo, edhe kjo ka një shtrirje shumë të gjerë që dha intervistet time. Madje kjo është e vetmja gazet fetare në atje, e përjafshmja në fakt. Ajo ka portali, pra gazet elektronike, mbi 300.000 shikues. Po ashtu edhe në Tokyo kam dhënë një intervistë, edhe ajo është parë nga më shumë se 8 milion njerëz. Do t'ju tregoj pra disa të dhëna të këtyre fakteve. Gjatë përurimit të xhamis, 5 kanale televizive dhe gazetarë të ndryshëm të gazetave ishin të pranishëm. Chukyo TV për shembull, që ju kam treguar, që dha lajmin duke thënë se u përurua xhamia më e madhe e Japonisë. Dhe ky lajm është dhënë për 6 deri në 7 minuta ditën e gjumas. Pra shikuesit e këtij televizioni janë mbi 11 milion. Televizioni thotë që imami i xhamatit musliman Ahmedia, i ardhur nga Londra, dënon fuqishëm akte terroriste që janë bërë në Paris, thot që xhamia e xhamatit musliman Ahmedia është djep i paqes, dhe ka treguar që pastaj ka treguar edhe pamje nga intervista edhe pamje nga xhamia. Po ashtu TV Tokai, një televizion që ka mbi 10 milion shikues, dhe lajmin e xhamatit, intervistën time, ka dhënë 5 herë vazhdimisht, pra në kohë të ndryshme të ditës, dhe duke thënë që xhamia më e madhe e Japonisë u përrua në qytetin Tsushima, dhe tha që imami i xhamatit dënoi sulmet e Parisit, dhe tha që gjatë intervistës të kanë treguar edhe pamjet e fjalimit të xhumas dhe të faljes. Pastaj është edhe një tjetër televizion TBS,
Edhe ky është mjaft i njohur atje që ka shikues përsëri mbi 10 milion. Edhe ky duke dhënë lajmin tha që pa mbaruar një javë nga sulmet e Parisit, kur japonezët ishin në gjendje frike, neve na erdhi lajmi i përurimit të xhamis më të madhe të Japonisë. Edhe pastaj gjatë lajmit kanë dhënë edhe deklaratën time ku kam dënuar sulmet e Parisit edhe kanë dhënë pamjet e xhamis, kanë treguar edhe fotografinë me siut të premtuar alayhi salatu sallam. Edhe ky lajm është dhënë 3 herë. Pastaj ITV, edhe ky televizion ka mbi 10 milion shikues, edhe jep lajmin që pas sulmeve të Parisit, kur japonezët kishin përshtypje negative rreth islamit, në qytetin Tsushima përurohet xhamia më e madhe e Japonisë. Edhe udhëheqësi i kësaj xhamie thotë që dënon sulmet e Parisit edhe dënon të gjitha llojet e çdo akt terrorist dhe ekstremist. Edhe thotë që kjo xhami do të jetë djep i paqes, edhe kushdo mund të hyj, mund të vijë në këtë xhami, qoftë musliman, qoftë jo musliman. Edhe ky lajm është dhënë 2-3 herë gjatë gjithë ditës. Pastaj TV Nagoya, pra televizioni Nagoya, edhe ky ka një shtrirje shumë të gjerë, ka mbi 11 milion shikues. Thotë që përurohet xhamia më e madhe e Japonisë. Vizitorët pranishmit në ceremoni të përurimit ishin të shqetësuar nga njëra anë për shkak të sulmeve të Parisit, por edhe të gëzuar nga ana tjetër për shkak të përurimit të xhamisë së tyre. Ata thonë që dënojnë fuqishëm aktet e Parisit. Edhe ky lajm është dhënë 2 herë. Pastaj gazetat alhamdulillah gjithashtu kanë luajtur rolin kryesor në përhapjen e mesazhit. Gazeta përditshmja Yomiuri, kjo është gazeta më e shitur në botë, që ka mbi 11 milion e 200 mijë blerës, pra tirazhin që ka mbi 11 milion e 200 mijë 100 mijë. Edhe thotë që pra lajmi kryesor, si lajm kryesor, duke thënë që xhamia e re do ta tregoj fytyrën e vërtetë të Islamit. Është bër lutje për viktimat e Parisit. Kjo ka qenë pra lajmi i gazetës më të madhe, më të shitur në botë, dhe pastaj është treguar që në këtë ceremoni ishin të pranishëm më shumë se 200 mijë antarë të xhamatit musliman Ahmedia, edhe përveç tyre ishin të pranishëm edhe të tjerë, dhe mbi 200 antarë të xhamatit musliman ishin të pranishëm, dhe përveç tyre ishin edhe të tjerë, dhe gjithsesi ishin më shumë se 500 njerëz. Ata dënuan fuqishëm sulmet e Parisit dhe thanë që ky është një akt antihuman dhe çnjerëzor. Dhe pastaj tha që udhëheqësi botror i xhamatit musliman Ahmedia, në fjalën e tij, i tërheqi vëmendjen ahmedianëve të Japonisë, që ata kanë një përgjegjësi të madhe për të përhapur mësimet e vërteta të Islamit në Japoni përmes paqes. Kjo gazetë shpërndahet edhe përmes portaleve të ndryshme, Yahoo Japan, Big Globe Japan, MSN Japan, Good News, edhe ato kanë një shikueshmëri më shumë se 15 milion. Pastaj një tjetër gazetë, Asahi, pra e përditshme Asahi, që ka një tiraj 800 mijë, dhe edhe ai thotë që gazeta jep bindjet e xhamatit, që bindja jon është vetëm e paqes. Edhe pastaj thotë që xhamia më e madhe e Japonisë, që ka 4 minare dhe një kupol, është përuruar, dhe që ka që mund të falen më shumë se 500 besimtar për një herë.
edhe thënë që kjo xhami u bën stesë të gjithëve pa dallim feje apo race apo gjuhë, që ata të vizitojnë xhamin e tyre. Dhe pastaj gjithashtu në këtë gazetë është thënë, janë treguar shërbimet e xhamatit, shërbimet humanitare që xhamati ka bërë në para disa vitesh kur Japonia ka pasur një tërmet dhe tsunami të fuqishëm, edhe po ashtu në ditët e fundit kur ka pasur përmbytje të fuqishme. Edhe kjo gazetë ka një gazetë portal e cila ka gjithashtu ka 750,000 shikues. Përveç kësaj gazete ka edhe një gazetë tjetër, në fakt një agjenci lajmeve që quhet Gigi Agency, e cila je siguron lajme më shumë se 75 gazetave televizioneve të vendit, dhe edhe kjo vet ka një portal që ka shikues 650,000. Edhe kjo gazetë jep lajmin që xhamia më e madhe e Japonisë përurohet, kërkon paqe dhe thotë që luten ahmedianët Japonisë luten për të gjithë botën. Pastaj ata gjithashtu dhanë deklaratën time rreth Parisit, duke thënë që ky akt ka qenë çnjërzor dhe brutal edhe duhet dënuar fuqimisht. Edhe tha dhe shtën edhe janë cituar fjalët e mia ku them që Islami duhet të përhapet me dashuri, jo me shpatë. Pra xhihadi është i dashurisë edhe jo i armës. Përveç kësaj, pastaj ka edhe një gazetë tjetër, Mainichi Shinbun. Ajo thotë që xhamia më e madhe e Japonisë është përuruar dhe udhëheqësi botror i kësaj xhami, i xhamatit musliman Ahmedia, se të cilit i përket kjo xhami, është marr pjesë, ka marr pjesë vetë në këtë ceremoni më 29 nëntor të këtij viti. Ata dënuan fuqimisht aktet terroriste dhe terrorizmin dhe ekstremizmin në përgjithësi, dhe gjithashtu theksuan se Islami përhapet përmes paqes dhe dashurisë dhe jo përmes shpatës apo dhunës. Dhe thanë që ata që veprojnë të kundërtën, pra duke përhapur Islamin përmes dhunës, janë të devijuar. Pra këto televizione dhe gazeta që kanë një shtrirje mjaft të gjerë, përgjithsisht kanë quar mesazhin e Islam Ahmediatit tek 50,200,000 njerëz. Alhamdulillah. Kjo pra është mbështetje shumë e madhe e Zotit Madhërisëm që ka me xhamatin e Mesihut të Premtuar alayhis salam. Nga ana tjetër, hoxhallarët që janë kundër xhamatit po ndizen nga lakmia nga zjarri i lakmis, nga zjarri i xhelozis. Madje është edhe profecia, një profeci e Mesihut të Premtuar alayhis salatu wassalam, mund të themi nëse mund të thosha të tillë, Mesihu i Premtuar alayhis salam ka thënë që këta kundërshtarët e mi janë kaq armiq saqë kanë kaq shumë armiqësi saqë unë, thotë Mesihu i Premtuar alayhis salam, edhe sikur të shkojë në Japoni edhe të shpërndaj mesajin e Islamit, ata edhe ati do të vinë edhe do të përhapin idejët e tyre kundër meje. Por Mesihu i Premtuar alayhis salam gjithashtu shtoi, por do të bëhet ajo që dëshiron Zoti. Kështu që në vitin 2013 kur kam bërë vizitën time në Japoni, me njëherë pas saj një hoxh nga Pakistani kishte shkuar në Japoni dhe në një mbledhje që kishte mbajtur, mbajti fjalim ku tha që babai i tij gjithashtu gjatë jetës së tij ka qenë i angazhuar
për ta penguar gjematin muslimane Ahmedia dhe për ta, si pas tyre, si që thonë ata, për ta mbrojtur vullën e profetve, të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Madje gjatë fjalës së tij gjithashtu tha se ahmedianët janë shumë të sinqertë në besimet e tyre dhe janë shumë të zjartë, të përflakt në përhapjen e ideve të tyre. Dhe edhe kjo pikërisht është ajo që na shqetëson dhe thotë që kudo që udhëheqësi i tyre shkon, ata përhapin mesajin e tyre më të madhe. Kështu që tha, nga që udhëheqësi i gjematit ka ardhur në Japoni, tani unë çdo vit duhet të vi këtu, pra ai hoxha i Pakistanit u shprehë kështu. Edhe tha që do të bëj çmos e çnuk për ta penguar përhapjen e mesajit të këti gjemati, tha. Pra, këto janë, imaginoni, përpjekjet e tyre. Këto ditë kur e gjithë bota jep lajmin e Parisit dhe lajmin e sulmeve, e akteve terroriste, luftës, gazeta, faqja e këtyre që ju sa po përmenda, flasin, japin lajmin kryesor që duhet të njoftojmë autoritetet japonez që të pengojnë gjematin musliman Ahmedia dhe që të mos e njohin atë si gjemat musliman. Imaginoni se në çfarë dërgje kanë rënë këta njerëz. Po ashtu edhe në Tokyo ka është bërë një event, një pritje. Këto lajme që ju kam treguar ishte e qytetit Nagoya, por në eventi që u zhvillua në Tokyo, në të kishin morën pjesë 63 japonezë. Prej tyre kanë qenë prift i madh i fesë budiste, dekani i universiteti, poet i famshëm dhe tregtar të ndryshëm dhe politikan të ndryshëm. Do t'i tregoj disa përshtypjet e tyre. Për shembull, dekani i universitetit Urana Tatsuno i universitetit Dihun thotë, ai thotë që un isha në mendime që në 20 minuta çfarë do të tregoni, por kur dëgjova fjalimin tuaj unë u befasova sepse keni treguar historinë e vjetër, të ardhmen e botës dhe gjithë kjo duke lidhur me mësimet e Islamit. Keni shumë të drejtë kur thoni se ne duhet të përmbahemi këtyre mësimeve për të vendosur paqen në botë. Unë mendoj që ky fjalim duhet të botohet në gjuhën japoneze dhe në gjuhën angleze dhe duhet të shprëndahet në gjithë Japoni. Drejtori i gazetës Asahi, e cila është gazeta e dytë më e madhe e Japonisë, tregon që Gjemati Musliman Ahmedia ka dhënë shërbime të vyera humanitare në Japoni dhe këto ne i përshëndesim dhe ne sot kemi parë fytyrën e vërtetë e Islamit. Një tjetër mysafir japonez që ishte i pranishëm aty tha që imami i Gjematit Musliman Ahmedia në hapi sytë përsa i përket konceptit ton të rreth Islamit, edhe pastaj ai shqetësimet e tij në lidhje me luftën e tretë botërore ishin me vend, edhe ne e kuptuam se sa e lemërishme do të jetë e ardhmja nëse do të vijojmë hapat në këtë mënyrë. Pastaj një mysafir tjetër tha që mendimet e imamit të Gjematit Musliman Ahmedia rreth luftës së tretë botërore dhe pastaj edhe përgjegjësinë që ai shikon që Japonia duhet të ketë për shkak të së kaluarës, për mua është shumë e vlefshme dhe mua më bëri përshtypje thellimi i tij. Dhe pastaj unë aty kisha treguar edhe një citat të Hazret Kalifit të dytë të Mesihut Premtuar alayhis salam, i cili kur Hiroshima dhe Nagasaki psuan të bombat e atëhershme, kalifi i dytë dha një deklaratë duke thënë që përgjësia jonë morale dhe fetare është që ne të ngrihemi kunder
kësaj këtij sulmi dhe duhet të dënojmë fuqishëm që ky akt është antihuman dhe barbar. Le të mbeten të pakënaqur qeveritë e botës sado qofshin. Ne duhet ta bëjmë këtë deklaratë. Kjo ishte deklarata e kalifit, kalifit të dytë që ai kishte bërë, edhe unë e citova. Dhe këtë e pëlqyen shumë njerëzit atje. Një budist që ishte i pranishëm aty, ai ka qenë edhe në 2013-ën, pra në gjatë vizitës sime të mëparshme, një ahmediani kishte thënë që lutuni që Zoti ju tregoje fytyrën e tij. Ai tha se unë nuk besoj në Zot, si ti lutem? Por tani gjatë gjithë kohës ka qenë i përlotur në pritjen, edhe pastaj aty kur kemi bërë namaz, kur kemi bërë falje, ai i u bashkua edhe ai, na u bashkua edhe ai, dhe një tjetër mik japonez që ishte i pranishëm atje, i tha se ne sot kuptuam që Islami nuk ka asnjë lidhje me Daishin apo me ISIS-in, dhe e gjithë kjo që po shohim është kundra Islame. Dhe unë thot pajtohem plotësisht me mendimet e imamit të Gjematit Musliman Ahmedia, që ne kemi nevojë të sillim një ndryshim përmes paqes, përmes dashurisë në sot në botë. Një tjetër zonje Hara, që ishte pranishme japoneze, ajo tha se kisha përshtypje që Islami ishte një fe rrezikshme, dhe por kur e dëgjova fjalimin e imamit të Gjematit Musliman Ahmedia, unë u befasova që pikrisht Islami është ai që jep mësimet më paqësore. Dhe kur imami i Gjematit përmendi edhe 70 vjetorin e rënjes së bombave në Hiroshima dhe Nagasaki, mua më la përshtypje se ai e do Japonin, edhe ai thotë që ka njohje të thellë rreth zhvillimeve të botës. Pastaj një mik tjetër japonez thotë që Islam Ahmediati është një fe shumë e fuqishme dhe që përhap mësimet e Islamit përmes paqes, dhe Islami duhet të përhapet në këtë mënyrë në Japoni, thotë ai. Dhe thotë që unë dëshmoj se kalifi është pishtar i paqes, dhe ai na ka ardhur për të na tërhequr vërejtjen se nuk duhet të përsërisim ato gabimet që kemi bërë në të kaluarën para 70 vitesh. Pastaj një tjetër mik japonez thotë që me fjalimin e udhëzësit të Gjematit Musliman Ahmedia kemi kuptuar se sa ndryshe është Islami nga ajo që thuhet në media dhe ajo që bëhet nga ISIS-i edhe nga grupet e tjera. Dhe e kuptuam që edhe pse ne jetojmë në paqe sot, por rreziqet janë shumë të mëdha në botë, dhe ato po zgjerohen dhe po kërcënojnë paqen globale, derisa nuk do të jetë largë që nëse do të vijojnë në këtë mënyrë, nuk do të jetë largë edhe lufta e tretë botërore. Një tjetër zonje tha që shpesh njerëzit e lidhin Islamin me të keqen, por sot ne kemi parë të kundërtën. Islami është fe e paqes. Dhe ajo thotë që unë nuk jam shumë e moshuar që ta di hollësisht rreth luftës së dytë botërore, por imami i Gjematit Musliman Ahmedia më ka dhënë një dritë. Një tjetër japonez tha që mesazhi i Gjematit Musliman Ahmedia është një mesazh shumë i rëndësishëm, që ne thotë që kalifi tha gjatë fjalimit të vet që kjo nuk është koha që ne të bëjmë deklarata që të provokojmë njëri tjetrin, por duhet të pajtohemi edhe duhet të japim mesazhe dashurie. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhe kalifi, sidomos japonezëve, u tërheqi vëmendjen që është detyra e tyre, të cilët pësuan dëmin më të madh të luftës së dytë botërore, që ata të bëjnë çmos për ta ndaluar këtë pra këtë konflikt që po zgjerohet gjithnjë më tepër. Pastaj një tjetër thotë që
Unë kisha menduar që lufta e tretë do të ndoste pa tjetër, por duke dëgjuar fjalimin e kalifit të xhamatit, unë sot kam fituar një bindje që ne mund të ndalim këtë luft, por mund të ndalim vetëm në atë mënyrë si që thot kalifi. Një gazetar tha që ky mesazh është në fakt mesazh i paqes, dhe ju na keni tërhequr neve si japonezve që ne të luajmë rolin ton për ta vendosur këtë paqe në botë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Një tjetër mik japonez i cili gjithashtu ishte muslim, cili ishte edhe musliman, Ismail Hirano sahibi, thot që unë kam qenë musliman dhe lexoj vazhdimisht, por asnjëherë nuk kam parë Islamin nga këtë vështrim që na dha imami i dhëgjësi xhamatit musliman Ahmedia. Ai gjatë fjalimit të tij ka cituar ajete të ndryshme dhe të gjitha ato ishin në vend. Dhe thotë që unë lexoj Kur'anin për ditë, por asnjëherë nuk kisha menduar Islamin në këtë thellësi. Imam dhëgjësi xhamatit musliman Ahmedia ka treguar mësimet e vërteta të Islamit dhe mendoj se është përgjegjësia jonë e përbashkët që ta kuptojmë këto mësime, që ti kuptojmë këto mësime. Edhe pastaj thotë, duke qenë musliman, duke qenë studiues i fesë, asnjëherë nuk më kishte shkuar mendja tek lufta e tretë botërore, por analiza që bëri udhëheqësi i xhamatit musliman Ahmedia ishte shumë realist, por njëkohësisht edhe shumë fetar. Një pronar i një kompanie automobilistike ishte i pranishëm aty, edhe ai tha që mes fjalimi ka qenë një mësim për vendosjen e paqes. Një tjetër mik që ishte edhe poet, ai tha që ai ka shkruar një libër rreth dashurisë dhe paqes, edhe madje ai edhe më takoi edhe individualisht dhe më tha që ju me fjalimin tuaj e keni vulosur librin tim. Nga njëra anë, këto pra janë mesazhe nga ata që na dëgjojnë, që kuptojnë mësimet që ne tregojmë, mësimet e Islamit. Por nga tjetër është edhe sjellja e atyre politikanëve këtu në Angli edhe në vende të tjera të perëndimore, të cilët ngulin këmbë që Islami duhet të ketë mësime të dhunshme, dhe për këtë arsye muslimanët kanë rënë në këtë drejgje. Ky është gabimi i tyre. Ata nuk kuptojnë se sa përqindje musliman janë, që janë që janë ekstremist. Me sjelljen e tyre ata po provokojnë edhe muslimanët paqësor. Ahmedianët që kanë kontakt me politikanë të tillë vazhdimisht duhet të japin mësim, duhet të tregojnë që ata nuk duhet të japin deklarata provokuese, sepse kjo nuk është kohë që të veprojnë në këtë mënyrë, por është një kohë shumë e brisht ku çdo deklaratë duhet të japin me urtësi të plot. Edhe duhet të mendojnë se çfarë ndihmëse po i japin vendosjes së paqes në botë. Allahu u dhën të mend politikanëve të botës. Me bekimin e Zotit të Madhërisëm u bë parurimi i xhamis dhe u bën shumë pritje, evente të ndryshme, shumë ndikuese në një periudhë shumë të shkurtër, pra disa ditore. Allahu i mundsoft xhamatit të Japonisë që këtë njohje që e kanë rritur përmes këtyre eventeve në Japoni, pra të njohje të xhamatit tonë, të përfitojnë nga kjo edhe të zgjerojnë më shumë mësim, të përhapin më shumë mesajin e Islamit, edhe të rrinë si pas pritëshmërive të Mesihut të Premtuar Alayhi Salatu Wassalam, që aty
islami të përhapet, mesazhi i islamit të përhapet sa më shpejt. Hoxhallarët, siç u thash, janë po digjen nga zilia, nga armiqësia dhe muria në Pakistan. Dita ditës gati për ditë aty ndodhin shfaqje të egoizmit të tyre, shfaqje të zilisë të tyre, në fakt duhet të thosha. Ditët e fundit gjithashtu ndodhi një ngjarje e tillë jashtëzakonisht mizore dhe brutale, kur hoxhallarët bashkë me nxënësit të tyre në qytetin Jhelum të Pakistanit sulmuan fabrikën drasash të një ahmediani edhe e dogjën tërësisht. Dhe ata kishin tentuar t'i digjnin edhe pronarët edhe njerëzit që ishin në brënda, por alhamdulillah që ata në këtë synimin e dytë nuk arritën të ishin të suksesshëm. Ata mendojnë se nga kjo mënyrë do ta ndalin përparimin e xhamatit dhe do të cenojnë bindjen e palëkundur të ahmedianëve, apo do të tentojnë t'i largojnë ata nga xhamati. Për këta zjarrvënësit ka treguar vetë Kurani, Allahu i madhërisëm në Kuranin famlart, që ata nëse nuk do të pendohen, do të shikojnë dënimin e zjarrit, ndëshkimin e zjarrit. Për sa u përket ahmedianëve, edhe në këtë situatë kaq të brisht, ata alhamdulillah nuk tregohen të palëkundur. Madje shtohen akoma më shumë në besim. Në vitin 74, kur ndodhen të njëjta gjërat, kur janë ndjekur, kur ishin ndjekur biznese, dyqane, shtëpi, xhami të xhamatit, edhe atëherë ata çfarë fituan? Pra kundërshtarët çfarë fituan? Asgjë. Asnjë dëshirë e tyre nuk u përmbush. Ne kemi parë që që ëndrat e tyre mbetën vetëm ëndra. Ata që kishin bërë deklaratë, kishin dhënë deklarata që do t'i bonin ahmedianët të lypnin nëpër rrugë, ne kemi parë të njëjtët njerëz duke lypur nëpër rrugë. Pra, kjo është sjellja e Zotit të Madhërisëm ndaj ahmedianëve dhe ndaj armiqve të ahmedianëve. Këto sprova nuk do të lëkundin këmbët e forta të ahmedianëve, madje do t'i forcojnë akoma më shumë humbje parash, humbje pasurie. Këtë do të plotësojë Zoti i Madhërisëm dhe ne nuk merakosemi për këto. Shqyqyr që shpëtuan jetë aty, kjo fabrik i përkiste sahib Zada Mirza Bashir Ahmed sahibit, pra djalit të Mesihut të premtuar selam, dhe më pas e trashgoj biri i ti Mirza Munir Ahmed sahibi. Dhe pas vdekjes të ti, pronari i kësaj fabrike ka qenë Mirza Nasir Ahmed sahibi. Unë gëzohem shumë që gjithë këta nuk kanë pasur asnjë shqetësim, edhe gjithnjë kanë treguar fjalë mirënjohje ndaj Zotit. Unë kam komunikuar me ta në telefon dhe edhe ta, edhe gratë të tyre, fëmijët të tyre, gjithë ata ishin të palëkundur në besimin e tyre. Djali i Mirza Nasir Ahmed sahibit nuk ishte aty, ai kishte shkuar në spital për shkak të bashortes. Mirë po, Mirza Nasir Ahmed sahibi me gjithë bashorten ishin të pranishëm aty. Edhe kur dëgjuan britmat e njerëzve që digjeni, dhe ata dolën, ata madje u futën në shtëpinë e tyre duke thyer dyert e dritarët, ndërkohë erdhi shoqëri Zotit që erdhi policia, dhe për këtë jemi mirënjohës policisë, edhe i nxori banorët të shtëpisë nga dera e mbrapme, edhe aty pastaj është një pyll. Ata për një kohë, domethënë për shumë gjatë, u detyruan të shkonin në këmbë, gjetën një mjet transporti dhe pastaj u quen në vend të përshtatshëm. Kështu ndodhi edhe me punëtorët që ishin aty.
ndërsa roja i fabrikës Qamar Ahmed Sahibi është arrestuar për një akuzë shumë të rëndë. Duhet të luteni shumë për të, pra akuzës së cenimit të nderit të Kuranit, gjoja, si që thonë pra ata. Ndërsa Mirza Nasir Ahmed Sahibi gjithashtu ishte mbajtur si arrest shtëpie, por kur ata dhanë garanci që ai nuk do të largohet, pastaj e liruan. Imagjinoni se janë këta që këtyre u bë mizorie dhe padrejtësi, këtyre u janë djegur fabrikat dhe shtëpit, sepse aty në atë kampus ishin edhe 2-3 shtëpi, të gjitha shtëpit u dogjen. Dhe edhe policia po i mbajnë në qeli këta, ndërsa zjarvëncit po shëtisin me liri të plot atje. Kjo është gjendja atje. Policia erdi shumë vonë, në kohën kur ata do të digjnin në shtëpin bashkë me njerëz banorët. Kjo është paradoksi atje. Mirza Nasir Ahmed Sahibi është edhe amiri i qytetit i provincës Jhelum. Sulmi është shumë i qartë që ishte i planifikuar më përpara, sepse aty nuk ishin 2-3 persona apo disa, por ishin me mira, pra njerëzit që ka ishin ardhur për të djegur gjithë këtë, ishin me mira, kishin ardhur me gjithë fadromin, me mjetje për të djegur dhe shumë gjëra tjera. Mirza Nasir Ahmed Sahibi jeton, pra si që thash, ka shtëpinë atje në kampus, dhe roja Qamar Sahibi gjithashtu ka shtëpinë atje dhe ka disa punëtor të tjerë. Gjitha shtëpit u dogjen, edhe si që thash se Qamar Sahibi është në burg, dhe reja e Mirza Nasir Ahmed Sahibi më shkruan që ajo ka takuar bashortin e Qamar Sahibit, edhe u befasua se ajo ishte shumë e qetë, edhe gati sikur s'kishte ndodhur asgjë me të, dhe ishte shumë e gëzuar që ishin të palëkundur në besimin e tyre. Unë kisha shumë frikë që të mos thoshin, pra nëse dhe të thoshin në një fjalë pak kënaqësie ndaj Zotit apo ndaj diku tjetër, gjithë këta që u persekutuan në këtë mënyrë, por alhamdulillah që të gjithë janë të palëkundur. Unë kam folur vetë me disa, edhe disa më kanë shkruar vetë në letër. Allahu i forcoft kombët e tyre akoma më shumë, dhe armiqve u jep atë që meritojnë. Unë kisha shqetësim që edhe një shqetësim tjetër, sepse gjithë këtë, si që thash, pronari i kësaj fabrike ka lidhje gjakumi me Sunetin e Premtuar Islam, kështu që qëndrimi i tyre dhe besimi i tyre do të ishte shembull për ahmedian të tjerë, dhe për këtë unë kisha frikë. Dhe alhamdulillah ata gjithë ata janë treguar të palëkundur. Allahu i shpërbleft me të mira. Dhe ajo padi e rreme që është ngritur kundër Qamar Sahibit, pra rojes së ajo akuza, si që thash, është shumë e rëndë, është e qëndërimit të Kuranit. Ndërko, ahmedianit në ta që ndërojnë mas shumë të Kuranin në këtë ko. Një gjë pozitive që u pa këtë dit është që edhe media dhe gazetarë të ndryshëm kanë folur kundër kësaj ngjarjeje dhe kanë dënuar fuqishëm atë që ndodhi ditëve të fundit në Jhelum. Edhe autoritetet të drejtësisë dhanë deklaratat e tyre duke thënë se do t'i japin dënimin e merituar atyre që shkaktuan këtë ngjarje.
Allahu mundsoft gjyqtarve që të bëjnë drejtësi dhe Qamar sahibin, do të thënë, ta lirojnë. Pas kësaj ngjarjeje, kjo turm shkoi në dy xhamate të vogla, dy qytete të vogla, Kala Gojra dhe Mahmuda. Aty kemi dy xhami të xhamatit dhe shkuan dhe nxorën sejadet dhe çdo mjet që kishte pra xhamia dhe i dogjen në obor dhe pastaj një xhami e pastruan dhe falën namaz aty. Më pas erdhi policia dhe konfiskoi xhamin, të dyja xhamit në fakt. Si të qoftë, edhe këto dy xhamate pra janë në rrezik të madh. Allahu imbrojt gjitha medianet atje. Allahu mundsof që edhe në Pakistan të vendose drejtësia dhe lutuni edhe për punëtorët që ishin të punëtorët e asaj fabrike, sepse me këtë ngjarje edhe ata kanë mbetur tani pa punë. Allahu mundsof riskun e tyre. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَدُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ